Experimenter. Experimenter med lekur, ndërsa të ndikohen nga media, ndikohen nga marketingu dhe provojnë e blenë ashtu. Mi po, alo, të na nuk është ndonjë të traditë përdorjes disa rutinave që po i dëmtojnë lekurën, në vërtet nuk i përdorin edhe qaq. Nuk kom pas rast që ka bo dam vense me bo dobi. Vense me bo një dobi. Zakonisht po pyti, a ban kjo për mu, që është sen e mirë. E për fëmijët e nam, po ma merë mendja, kanë fillu i vrej disa të moshës, të sot 13-14 vjeqare, se po dalin shumë e make-up. Është trendi përdorit make-up të këtjo moshë, po ndikot prapë prej influencerëve. Dhe gjithmonë ju rekomendoj që të kenë kujdes së paku çdo mbrëmje para gjumit të pastrojnë fytyrën, se është elementi bazë i kujdesit ndaj lëkurës. Ndoshta sot nuk do të shihen pasojat, mirë po pas një kohe do të vrehen pasojat, do të dallohet personi që kujdes për lëkurën, nga një person që ka qenë neglizhent ndaj këtyre këshillave bazike, që është të mbaj fytyrën pastër së paku gjatë gjumit. Pra, një këshill kryesore që kishë me qenë për ta. Edhe diçka që ndoshta nuk e kuptojnë është që jo vetëm kremat ose produktet që aplikohen në zona tjera të lëkurës kanë direkt pra kemikale dhe efektet dëmshëm. Edhe se cili produkti make-upit vjen me një pako të kemikaleve që i ka për brenda, që besoj dukshëm ma shumë diko në lëkurat e fëmive. Vërtej, gjithë të substancë që aplikohet është një kemikat. Ka kemikate që veprojnë dobi shumë, disa kemikate veprojnë dëmë shumë, po sa qërisht maskara këto që aplikot në qërpik, mandej kremat ndryshme, shirka, që pëta djene që ka përdorin, bronzera, 100 milion qëra. Se cila, po se kanë shumë produkte. Jo, e tepër. Edhe do të cila e imbyll poret, mas pari, asë gjatë tjetër imbyll poret, dhe nëse personin në fjallë nuk bje në gjumë, nuk e pastron fëtyrën, me kujdes, me aplikun do një krem hidratuse para gjumit, atër i ban shumë dam, e lodh lëkurën, edhe lëkura e tilë ma shpit plaket, ma shpit shfaqen shenjat e plakjes, e një lëkurë e cila është neglizhu në këtë mënyrë. Pështet edhe o keqë trajtu, kisha po. Se ju vetëm neglizhim. Po, të kalujem pak edhe të këtëriturit, është koha me djelë, është ma ngrot, edhe është koha kur lëkura kërkon edhe ma shumë kujdes, se sa besoj në gjdo pjesë të vitit. Qka ti nënkuadrojmë në rutinën tonë, varësisht pej tipit likurës, dhëtë monë? Tash është ndryshem i shpejt i temperaturave, do të pri një temperaturët të ftaft për njerë, o banë temperaturat e ngrota dhe likura, si organi ma e madhi trupit njeriut, faktisht është rrëdhë 2 metra, 4 orë, 2 metra gjys. E ka edhe fështirë mu për shtatë, për njerë gjëndrat e djerësës funksionojnë ma shumë, lëkura është pak edhe pribë të ftoftit pak e lodhur, shtresat si përmet e lëkurës jenë ka shumë qelizat të vdekura. Qa rekomandohet në këtë kohë, faktikisht është me praktiku. Të është varsisht edhe pri kushteve, është mirë me bo një pastrim të lëkurës të thellë, apo hidrofacial. Mande një deskamim, apo një mikrodermoabrazion të shtresave si përfaqësore të lëkurës, faktikisht si eliminimi i këtyre shtresave të jashtme të lëkurës, të cilat që në qelizat të vdekura, dhe në këtë mënyrë lejon lëkurën me marë frymë, faktikisht hapen poret. Mirë po këto se në mundë në bëa dhe në shtëpe, dhe të në kushtë shtëpjake, duke bëa skrabat të ndryshëm. Skrab po e përdojë gjuftuj i bjen si qërus me substancat të ndryshme që gjenë edhe në Google, mundet me kryp të trash, me do një yndyrë, se në me bo skrab, me masazhu lëkurën, jo vetëm tyres, po dhe të duarve dhe të krit lëkurës, e cila është në kontakt me ambientin e jashtëm, dhe me shpërla faktikisht në një mënyrë indima lëkurës me uqel poret. Mande i përdurimi hidratusve, varsisht edhe nga natyra lëkurës, ushqysve të ndryshëm të lëkurës, tash, acidi hialurinik preferotik të gjitha lojët e lëkurës, pasi që është një substancë cila është e pazavansushme për lëkurën. Ajo lëkura vetë e prodhën. Mirë po në mosh mas 27-28 vjeqare bje prodhimi acidit hialurinik, dhe në këtë mënyrë lëkura fillon të thahet se acidi hialurinik e manë edhe e hidran lëkurën.
do të tjonë të mira dhe krema të pasur me acid hyaluronik, substancat të ndryshme tjera faktikisht.